Për kundër rasteve në rritje të infekcioneve, Komiteti Teknik i Ekspertëve vendosi të mos ndryshojë masat kufizuese në fuqi. Drejtuesja e Komisionit, Raka Çolli, e lidhi vendimin me mos reflektimin e infektueshmërisë në shtrimet në spital. Gusit flasim për përfshirjen e vendit në një tjetër val së bashku me vendet e tjera të rajonit të Europës dhe më tej. Por, po a qartë shihet edhe vlera e masave mbrojtëse kur ato janë të zbatuara dhe sidomos vlera e vaksinimit. Prandaj këto shifra nuk duhen parë me frikë, por me një shtim akoma të madh të vëmendjes dhe të kujdesit. Komiteti ekspertëve mendon që niveli i masave mbrojtëse që ne kemi sot për sot është në përputhje me zhvillimet epidemiologjike në vend. Dhe sot për sot në këtë fazë nuk do të ketë ndryshim. Pra, do të vazhdoj që baret dhe restorante të jenë të hapura deri në orën 11 dhe qarkullimi i njerëzve do të vazhdoj i lejuar nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 23 të mbrëmjes. Do të vazhdoj të ndalohet grumbullimi i njerëzve më tepër se sa 50 veta. Do të vazhdojnë që aktivitetet kulturore dhe sportive të zhvillohen në vetëm 30% të kapacitetit të sallave ose të ambienteve ku ato zhvillohen. Hyrja në Shqipëri do të vazhdojë të jetë e kontrolluar duke paraqitur certifikatën e vaksinimit ose Green Passin siç quhet ndryshe ose testin PCR të kryer deri në 72 orë përpara paraqitjes në kufi ose testin e shpejtë deri në 48 orë për para paraqitjes në kufi dhe natyrisht vazhdon kontrolli i vaksinimit të administratës publike edhe të punojnësve që punojnë në për supermarkete dhe në për qendra tregtare. Drejtoresha e IShP, Eugena Tomini, në konferencën e Komitetit të Ekspertëve deklaroi se gjatë këtyre dy javëve është arritur piku i pandemisë në vendin tonë. Tomini theksoi se varianti Delta dhe Omicron kanë ndikuar në rritjen e numrit të infektuarve. Por gjithashtu edhe qarkullimi i virusit të gripit. Përsa i përket situatës epidemiologjike në vend, tashmë ka reflektuar një incidencë javore, e cila është tepër e rritur duke reflektuar një përqindje edhe të pozitivitetit të testimit të mosrave në 24 orë, e ndjekur sigurisht nga një incidencë e lartë e hasjes rasteve pozitive në dy javët e fundit. Kjo rritje i atribohet sigurisht qarkullimit të dy varianteve, varianti Delta dhe variantit Omicron në vend, por njëkohësisht i atribohet edhe mos respektimit të grumbullimit apo reflektimit të grumbullimeve të festave të fund vitit dhe përkatësisht reflektim në pozitivitet edhe në këto javë në të cilat surveillanca epidemiologjike, surveillanca integruar laboratorike ka reflektuar një rritje të rasteve pozitive. Duhet themi që aktualisht edhe në vend qarkullon virusi i gripit dhe të tre variantet, pra gripi dhe dy variantet e Omikronit dhe të Deltës, por bën një qarkullim dhe një transmetueshmëri në vend në nivele të larta. Duhet të themi që incidenca javore dhe dy javore sigurisht janë përfshirë në shumë fishim të hasjes së tyre, por ndërkohë e pa reflektuar me një trend të lartë të rasteve të hospitalizuara, ku kemi një qëndrueshmëri të tyre. Përsa i përket pozitivitetit, edhe pozitiviteti ka një përqindje të reflektuar në një nivel më të lartë krahasuar me dy javët e më parshme, që janë përkatësisht java 51 dhe 52 e vitit 2021. Një ditë më parë, Ministria e Shëndetësisë raportoi për 6 viktima dhe 1905 raste të reja me COVID-19. Kryeson Tirana me 823 raste të reja, e ndjekur nga Durrësi me 100, 77 në Elbasan dhe 74 në Vlorë. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 117 pacientë, nga të cilët 17 janë në gjendje më të rënduar.